pranon krimin 1-4 të pandehurit për vrasjen e Mavri Mihalit. Gjykata e Tiranës ka mbajtur një tjetër seancë për 4 të pandehur në vrasjen e Mavri Mihalit 2 vite më parë. Gjatë kësaj seance, avokatët Eugen Bitrajt, Kriden Sallës dhe Marcel Allës, kërsa avokati Davis Bitrajt ka kërkuar rikualifikim të veprës penale duke pranuar vrasjen, por të kryer përtej kufive të mbrojtjes. Pas fjalës avokatit, gjykata shtyu vendimin dhe seanca finale pritet të mbahet më datë 11 prill ora 12:00.